Në fakt, unë lajmin për shihja duke ardhur në studio edhe për dyshim që u shokova në sensin kur ju edhe raportua që nuk ka letër, nuk ka zhvillim të asnjë procedure dhe se si një gazetar i cili në fakt burimin e informacionit është parimi kyç i gazetarisë i cili mbetet i fshehtë. Dhe në qoftë se ka një prej 10 orësh, ky gazetar merret në pyetje nga Spak në mënyrë të befasishme, apo kontrollet e banesës që ju cituat janë bërë edhe në sy të fëmijëve, edhe të bashkëshortes, mendoj që Spak më së pari duhet t'japë një shpjegim publik se si një person i cili është në kryerjen e detyrës tij si gazetar, përndiqet në këtë mënyrë pa asnjë lloj letre apo procedure ligjore. Ndërkohë që jemi në një fazë ku gazetaria sot në Shqipëri nuk është e lehtë dhe kjo e raportuar edhe në progres raportin e fundit Bashkimit Evropian, e cila citon në fakt se si përndiqen gazetarë të ndryshëm në kryerjen e detyrës së tyre. Që kështu mendoj që është një ngjarje patjetër e rëndë për median tuaj, po dhe për gazetarin në fjalë dhe patjetër që kërkohet një shpjegim më një hershëm nga strukturat e drejtësisë që janë përgjegjëse në fakt për të zbatuar ligjin pik për pik dhe për të dhënë shembullin e mirë në fakt, sidomos ndaj çdo qytetari e për më tepër ndaj gazetarëve që kryejnë një detyrë jashtëzakonisht vështirë të kronikës.